Mishte mi, do t'i rikthehemi asaj që po ndodh në Kosovë, jam me Naim Jakajn. Mesazhe shumë të rëndësishme kanë ardhur nga Washingtoni përmes presidentes Vjosa Osmani, jo rastësisht vin nga Washingtoni dhe vin pas takimeve të saj me O'Brien, me Blinken dhe O'Brien. Naim, unë do doja që të shikojmë një material shumë të shkurtër ku kam përzgjedhur në fakt disa nga pikat kryesore të asaj që tha zonja Osmani nga Washingtoni dhe do doja që ti diskutojmë bashkë një nga një. Dakord. Ndërkohë që kryeministri Kurti merrej me fushatën e korrjeshirjeve në Kosovë, duke hipur në kombajna, presidentja Vjosa Osmani merrte pjesë në aktivitete në kuadër të samitit të NATO-s në Washington, ku u takua me zyrtarët e lartë amerikan. Nga Washingtoni, Vjosa Osmani qartësoi edhe një herë linjën e saj amerikane dhe perëndimore, në kahje të ndryshme nga ajo e kryeministrit Albin Kurti. Presidentja ka theksuar qartë dhe hapur pas takimeve me Blinken dhe O'Brien në Washington, se qeveria Kurti duhet të bëjë një akt për pranimin e dokumentit të asociacionit dhe ajo vetë ta dërgoj pastaj në gjykatën kushtetuese. Kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe vetë aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, sidomos ai viti 2015, e ka sqaruar procedurën, pra duhet të ketë një akt nga ana e qeverisë që e miraton atë dokument dhe pastaj unë mund ta dërgoj në gjykatë kushtetuese, por jo pa një akt të tillë fillimisht. Kështu kanë qenë edhe praktikat pas vitit 2018 tutje. Mendoj që Kosova do duhej të ishte e gatshme të ecë përpara në qoftë se nga partnerët tonë ofrohen garanca të qarta të sigurisë dhe garanca për ecjen përpara të Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe me njohje. Presidentja ka nënvizuar gjithashtu se Kosova do të duhet të ishte e gatshme të ecë përpara nëse partnerët ofrojnë garanci të qarta të sigurisë dhe garanci për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe njohje. Në qoftë se të gjithë jemi të bindur dhe ne edhe partnerët tonë që Serbia nuk do të zbatojë pjesën e saj të marrëveshjes, atëherë ne duhet të rikthehemi strategjisë së viteve 2007-2008, në kohën kur bëheshin negociatat për statusin e Kosovës. Marrëveshja jonë, dakordimi ynë ka qenë me partnerët, jo me Serbinë, sepse Serbia nuk e donte atë hisarin. Dhe neve na duhet një dakordim i tillë. Në qoftë se Kosova do të zbatojë gjitha këto detyrime që i ka marrë, na duhen garancat e sigurisë, mbështetje ndërkombëtare, antarësim në organizata ndërkombëtare, jo si transaksion, por si projekt i cili përfundimisht e mbyll këtë temë dhe sjell edhe më shumë paqe e siguri në rajon. Duke e goditur edhe një herë Kurtin, presidentja thekson se veprimet që bëhen si befasi në raport me partnerët, nuk e ndihmojnë Kosovën në aspektin afatgjat. Ne duhet t'i dakordojmë, t'i koordinojmë, t'i flasim paraprakisht me partnerët tonë, sepse besimi ndërsjell është elementi më i rëndësishëm në çdo raport, edhe në politikë të brendshme, por edhe ndërkombëtarisht. Atëherë, Naim, presidentja kërkon që qeveria të bëjë një akt pranimi të dokumentit të asociacionit dhe ajo është e gatshme ta dërgoj pastaj në gjykatën kushtetuese të Kosovës. A mund të ndodhë kjo pikë së pari nga ana ligjore duke që është në regull, është brenda ingerencave, kompetencave? E dyta, nëse kjo nuk po bëhet akoma, është këtu problemit e kryeministri Kurti? Të më thënë, ajo është halka e munguar sfiduese që nuk e bën pjesën e vetë? Atëherë, pra, si që u tha dhe më herët, presidentja, pra, Vjosa Osmani, bëri të qartë dje dhe bëri më të dukshëm këtë pjesë që për krimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, pra, është e nevojshme që qeveria me miratu një akt nën ligjor që më pas do të dërgohet në gjykatën kushtetuese për shqyrtim. Kjo do të thotë, pra, që presidentja po kërkon që procedura për krimin e një asociacionit të ndiqet në përputhje pra me ligje dhe kushtetutën, pra që të ketë një qartësi duke u siguru që akti që mi kalu të gjitha hapat ligjor duhur, pra, cilat janë pasaj përmendje dhe ajo një akgjykim të gjykatës kushtetuese në vitin 2015, ku e ka precizu këtë qështje, te aji akgjykimi ku është komentu edhe përmbotja e marveshjes parimeve për asociacionin. Por pavarësisht pse presidenti mund të shprehë qëndrime dhe të bëjë kërkesa,
Pra, si që po, nuk ka e kompetenca direkte për menis procesin ose me ndiku që me u kryu asociacionin. Pra, përgjithësia është e kryeministrit, e qeveria, dhe pas miratimit mundet që presidenta me u aktivizu dhe me dërgu ligjin këtë asociacionin në gjykatën kushtetuese. Pra, presidenta as mund dhe prej e pavarër, edhe në këtë kontekst, por mundet me kërku që procedurat mund njekë në mënyrë ligjore. Aja në fakt, pra e bëri këtë gjë, dhe të regoj edhe 2-3 çështje kryesore të kjo videoja që ju e keni e pas këtë për mleva, e kërkoj 2 gjëra. Njëra që marveshja që është në shkru në shkurt të vitit 2023, të zbatohet në mënyrë të dy anshme në ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pra një siguri që ajo të zbatohet në mënyrë të dy anshme, dhe të mos halot për njëshit drejt e pika 7, dhe në anën tjetër kur nuk ka zbatim të saj, si pasaj atëherë të shkohet me verzionin njëjtë, sikur se ka ndodhur në vitin 2008, kur u shpallur pavarësia e Kosovës, kur garant për marrëveshjen për Atisarin, kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, në anën tjetër ato kanë garantuar pasaj edhe për njohjet e reja që do të vinë me njerë pas shpallës e pavarësis. Pra, me atë sa e pon presidentin, kjo e dyta ke që nëse Serbia nuk dënë që të bëj hopat të cilat pasaj mund t'i bëj edhe Kosova në drejtim të asociacionit, atëherë të shkohet me marrëveshje me SBA-n, ku ka garanci pastaj edhe për pranim në organizatat e ndërkombëtare dhe në anën tjetër edhe njohje të reja. Pra, si që po, ka një qartësi nga ona e presidentes për kundrejt kryeministrit që nuk ka veprimet, a zëmë për shembull, sikur që është veprimi që ajo është dakorduar që ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese asociacionin ose ta miratojnë në qeveri, por nuk ka ndonjëherë për kundrejt hopave të tjerë, të cilët pastaj kanë ndiku ta zëmë për shembull në politikën e jashtme, pra si që shenim edhe në përtakimet me sekretarin e shtetit, presidentja pritet shumë mirë ose pritet shumë nivele më të larta me prani të mirë. Edhe në kryeqytetet, në të gjitha kryeqytetet e rëndësishme. Edhe në të gjitha kryeqytetet, në anën tjetër kryeministri nuk ka, pra nuk është zhvilluar ndonjë takim që kishte me lutë rol në funksionimin edhe në me zhvillu rëndësinë edhe me zhvillu me fuqizu partneritetin me SBA-t, BE-n. Por kryeministri ka fushatën e korrjeshirjeve, kështu që është mjaftueshëm i zënë me këtë pjesë. Kështu që po shiqoni don korrjeshirjet bëhen edhe pa kryeministrin, edhe pa presidentin, edhe pa po kurë buqet që janë në fushat, nuk mund me po politikën e jashtme. I takon kryeministrit që të dalë dhe të kujdeset për buqet, por nuk i takon që pasaj çështë që lidhen me politikën e jashtme, si që është partneritetin me SBA-n dhe SBA-n, ta rëndoj deri në atë mosë këtë mosjet i praneshën në asë njerën prej takimeve. Shqiqoni Kosova është shpallur shteti pavarër, sovranë dhe demokratik, dhe ka 3 vite që kryeministri Kurti nuk ka ndonjë takim bilateral me sekretarin Blinken, përveç takimeve në koridore dhe pranë shkollëve, si që ka qenë ai takimi me këshilltarin për siguri, gjë që për siguri takohen vetëm shtetet të cilat kanë probleme të caktuara në zonat të caktuara me probleme etnike ose probleme të sigurisë rajonale. Kosova nuk do duaj të kishte takime me këshilltarë për siguri për çështje të rrezikimit të sigurisë, por me këshilltarë për çështje të demokracisë, për zhvillim, ashtu siç pati presidenti Osmani dje që u falendrua edhe nga ona e sekretarit Blinken. E bëri punën e saj në më të mirën e mundshme, do të thonë eksaktësisht ajo që duhej. Por dua të qëndrojmë pak edhe tek qartësimet që bëri presidenti Osmani, sepse janë vërtet shumë të rëndësishme për rrugën përpara, përveç çfarë ka ndodhur deri tani. Më bëri përshtypje edhe ajo pjesa që nuk është hera e parë që e thotë, por ishte, më duk mua të paktën, që ishte shumë më e qartë këtë herë. Pra,
veprime të pa koordinuara me aleatët ndërkombëtarë, çështje të sigurisë jashtëzakonisht të rëndësishme dhe që nuk kanë impakt apo ndikim vetëm brenda Kosovës, vetëm në veri të Kosovës, kthehen në çështje rajonale, pasaj dhe në kriza rajonale dhe nëse do të liheshin që të vazhdonin ashtu në rënje të lirë, vështirë që do t'ja shihnin fundin. Dhe Osmani këtë thotë, nuk janë në interesin afatgjatë të Kosovës. Duket qartë që presidentja e ndanë shumë mirë, çështje që kanë një ndikim në sigurin, dhe jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, dhe në çështje që, dakord, dhe me thënë, janë të lishme, janë kushtetuese, por nuk është vetëm kjo që të bënë që ti të ndërmarë është veprime. Nuk e ti apo e sqaroj saktum, po përpiqem që të vë pak pikat mbi në... Po. Shqyqoni e thashtë dhe maherë, dohon është presidenta pritit nga sekretari, pritit nga ndimës sekretari, pritit nga të gjithë vendet e rajonit edhe në përtej BE-s. Në anën tjetër, kryeministri nuk është i praneshëm në asnjë takim, përveç takimeve ku janë simpoziume kështu në shtetin e Greqisë. E përpasoj për shkak të veprimeve të ti edhe të situatës ku, të situatave, se nuk është vetëm një situatë, kur ai nuk ndërmer hopa në koordinim dhe më pastaj ato pastaj po sjellin pasojat, siç është pasojat me ose ai nuk është duke ditë në fakt nuk është duke e kuptuar, gjeopolitikën edhe rëndësinë që ka ta zëm për kroja Amerikanë dhe BE-s në raport me Kosovën, ose bëhet kinse nuk e kupton, ose për një mend nuk e në nënkupton. Shqyqeni, Kosova është ende në masat të BE-s, kam betur prapa asaj për këtë ndikrimit evropian, nuk kondë një një jetë të re. Në anën tjetër kemi edhe kushtzime dhe prolongime edhe stagnim sa i përket të pasojave që lidhen me marveshjet financiare që kanë të bëjnë me interesin një tekstit që janë qështet mjedisore, infrastrukturore, ujore edhe pyjore. Në anën tjetër, pra s'ka asë një prekleq i cili është miratu të azëm në formatin e marveshjës ndërkëmtare dhe që pasaj është barë të rësi mjetë financiar në Republikën e Kosovës. Për pasojat e njëve e veprimeve të tila, dhe ende i bartim tani, po fundi i mandatit, pra është dhe kryeministri tashmë nuk duke që nuk është partneri besushëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përderisa presidentin e shohim në takime gjithnjë e më të shumta me këta përbashkues. Siç edhe e kanë thënë, në fakt, amerikanët e kanë thënë hapur që partneri interlokutori i tyre në Kosovë është zënja Osmani, kështu që do doja edhe një pyetje të fundit, Naim. Më bëri përshtypje, domethënë, një seri zhvillimesh. Marko Gjurić ish ambasadori në Washington, ish ambasadori Serbisë në Washington, që është bërë ministri jashtëm në qeverinë e re të Serbisë, merr pjesë në marginat e samitit të NATO-s, por është atje. Ka pasur një intervistë dhënë për mediat serbe mbrëmë në ambasadën serbe, me sa duket në Washington, dhe fjalia që më korrigjoni juve, po kam përshtypjen që e dëgjoj për herë të parë nga Serbia, apo nga një zyrtar i lartë serb, është se çështja e statusit të Kosovës, po e citoj fjalë për fjalë, nuk mund të zgjidhet në mënyrë pozitive, pa angazhimin aktiv të nivelit më të lartë politik në Shtetet e Bashkuara. Çfarë do thotë kjo? Shqyqani, ne në asnjë moment prej se që ekziston pra dhe populli shqiptar edhe niveli bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka qenë shumë e rëndësishme se çka kanë thënë krerët e Shtetit të Serbisë. Ka qenë shumë e rëndësishme angazhimi i drejt, i qartë edhe i sakt drejt rolit që du ta ketë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Republikën e Kosovës ose në Kosovë para shpalljes së pavarësisë. Pra, nuk ka ekzistuar ky mendimet dhe qëndrimet edhe veprimet e Shtetit Serb kafshë Kosovës, po ka ekzistuar veprimet, mendimet, qëndrimet e popullatës në Kosovë, e liderëve tonë, në ndërkohë tashmë ne fokusohemi se çka thotë Tazëm ose mbi kërkesat të cilat ta zëmë i bënë kryeministri serbe përmes letrave të caktuara drejtuar organeve kryesore në të Bashkimit Evropian në Bruxelles. Por më herët nuk ka qenë
problem aktivizimi i Serbisë, por ka qenë më shumë çështje zgjidhje problem aktivizimi dhe qëndrimit e Kosovës në raport me atë se çka duhet të mërim. Pra, si që tha dhe presidentja që hajde ta shohim nëse nuk ka dakordim të Serbisë dhe Kosovës për marrëveshje për zbatimin e marrëveshjes në mënyrë paralele, atëherë polët shkojnë në vitin 2008 me hopat që mbër atëherë. Dohan Serbia nuk ka dashur, ne kemi vazhdu. Edhe kësaj radhe, unë besoj dhe si i këtë besojmë që rruga do duhet ndjekur që dokumentet, veprimet, qëndrimet, mendimet dhe rruga më tutje do duhet të ecej së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, edhe që ato dokumente më pasaj të prodhohen në të mirë të qytetarëve të Kosovës, sepse siç e dini, dokumenti i Ahtisarit ka prodhuar siguresa, ka prodhuar të mira dhe kushte më speciale për një pjesë të qytetarëve, gjithë që Kosova nuk është se nuk e ka pa hajrin. Hajrin e ka pa me fillimisht me njohjen e SBA-s edhe me vendeve të tjera, ku tashmë i kemi mbi 100 njohje. Asociacioni, veprimet e tjera, qëndrimet e tjera të Republikës Kosovës do duhet të përktheshen me antarësim në Këshillin e Evropës, antarësim në Bashkimin Evropian, antarësim në NATO, por mos të shihej se çka do të thotë Gjuriqi ose çka po thotë Vučići. Por të shohim se si kryeministri dhe institucionet të veprojnë drejt, të bëjnë punën e tyre, po të bëjnë punën e tyre në të mirë të Kosovës në fund fundit. Naim Jakaj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, e thash sakt më duket, Naim. Të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Falenderoj shumë për juve. Falenderoj shumë.